Vëllezrit e mi, mos u bëni shumë për jush, mësues, sepse dini se do të gjykohemi më ashpër, duke qënë se gabojmë në shumë gjëra. Nëse dikush nuk gabon me fjalë, atëherë ai është njëri i përsosur dhe i aftë për të sunduar gjithë trupin e ti. Ja, kuaj dhe u avëm frerët në gojë, që të na binden dhe të drejtojmë të gjithë trupin. Shikoni edhe anijet, me gjithë se janë aqë të mëdha dhe shtyen nga erërat të forta, drejtojnë nga një timon i vogël atje ku dëshiron timonieri. Kështu edhe gjuha është gjymtyre vogël, por mund të mburret për gjëra të mëdha. Ja çpyll të madh mund të dieg një zjarr i vogël. Gjuha është zjarr dhe botë pa drejtësie. Ajo është vendosur midis gjymtyrve tona dhe ndyn gjithë trupin. Ajo e bën shkrumb gjithë rrjedhën e jetës sonë dhe ndizet prej ferrit. Çdo lloj egërsire e shpendi. Zvaraniku e kafshë deti zbutet. Dhe njeriu i ka zbutur. Por gjuhën nuk ka mundur ta zbus asnjëri. Ajo është një keqje e papërmbajtshme dhe plot me helm vdekjeprurës. Me atë bekojmë Zotin dhe Atin, dhe po me atë mallkojmë njerëzit që janë krijuar sipas përngjasimit të Perëndisë. Nga e njëjta gojë del bekimi dhe mallkimi. Vëllezrit e mi, nuk duhet të ndodhë kështu. A mund të dalë nga i njëjti burim ujë i ëmbël dhe i hidhur? O vëllezrit e mi, a mund të prodhoj fiku ullinj apo hardhia fiq? Kështu, as burimi kripur nuk mund të nxjerr ujë të ëmbël. Cili nga ju është i urtë e i mençur? Ai le ta tregoj këtë me sjelljen e tij të mirë dhe me veprat e bëra me butësi e urti. Nëse keni në zemër smirë të hidhur dhe shpirtin e grindjes, mos u mburrni dhe mos gënjeni kundër së vërtetës. Kjo lloj urtie nuk vjen nga lart, por është toksore, shqisore e djallëzore. Atje ku ka smirë e grindje, ka trazir dhe gjithfarë gjëra shtliga. Ndërsa urtia që vjen nga lart së pari është e pastër, pastaj paqësore, e butë, e bindur, plot me mëshirë dhe me frytet mira, e paanshme dhe jo hipokrite. Fryti i drejtësisë mbillet paqësisht nga ata që bëjnë paqen.